Ne jemi shumë të qartë që nga njëri kra, kur ke, nuk do thosha urrejtje se fjalë shumë e fort, po kur duhet domosdoshmërisht ta kritikosh dikë, fillon dhe i lë për jashta ca nga ato që janë detajet e asaj që ndodh. Në fakt e kundërt është e vërtet. Pra në kryesinë e Partisë Socialiste janë rikthyer disa personazhe apo disa personalitete që nuk kanë qenë aty këto 4 vite. Ato cilët pritej që të hiqeshin dhe të ndiqeshin tek porta. Pra kjo lëvizja e gjakut që është normale dhe lëvizja e ujit që është normale, jo ta mbaroj. E di që nuk je dakord, nuk ka problem. Kryesia është e parëndësishme. Sigurisht jo, është e rëndësishme. Jo, jo. Ajo që po thosha është që në fakt e kundërta është e vërtet. Pra me kthimin e Ditmir Bushadit, me cilin unë kam shërbyer si zëvendësminister, apo dhe Ilir Beqës. Pra kjo vërteton që kanë fakt. Skepse në vizion për fakt. Ka dhe njerëz që janë. Dakord. Po kjo tregon që edhe kur ka zëra kundër, nuk janë të përjashtuar. Kujdet, mirë. Një fjalë thash. Mos e lëmizon. Pa problem fare. Pra, kjo tregon. Shikom, fal, kjo jo, nuk mund të më ndërpresë gjithkohës pa dëgjuar asnjë mendim nga fundi në fund. Do dal në krah, do dal në krah në këtë. Mos më dil në krah, më lut mbaroj mendimin. Kjo që thotë Tieni është një mesazh, Zhej, kjo që thotë Tieni është një mesazh për zotin Basha, që gjithë kundërshtarët e lajë kryesisë, vazhdoni lutem. Për atë janë të qartë gjithë shqiptarët nuk kanë nevojë të japin mesazhin e Tieni. Të tërë që shikojnë dhe ndjekin lajmet e kanë parë këtë. Ajo që po thosha është që sigurisht nuk mund të jenë të gjithë ministra. Se kjo tani është gjëja më e qartë nga të gjitha. Ktu po flitet pse s'është ky, pse s'është ai. Këto janë preferenca personale. Ajo që është thelbi i gjës është që po politika është sport ekipi.